Aksidentet e ditëve të fundit në rrugët e qarkut të Shkodrës vijnë kryesisht si shkak i lodhjes së përgjumjes, pasi pjesëmarrësit në aksidente në shumtën e rasteve janë emigrantë të cilët pas udhëtimit të gjatë me mjete ndodhen që të kenë lodhje dhe përgjumje për pasojt humbin kontrollin ndaj mjetit, edhe si shkak i shpejtësisë të normave të lejuara. Shpreh kështu shefi i qarkullimit rrugor për qarkun e Shkodrës në drejtorinë e policisë së qarkut të Shkodrës Valerin Nikolli. Duke parë dinamikën e ngjarjeve të këtyre aksidenteve dhe pjesëmarrjen e në këtë ngjarje, një nga pjesëmarrësit e këtyre aksidenteve është një automjet me targa të huaja që drejtohet nga shtetas shqiptar apo të huaj që banojnë jashtë Shqipërisë. Konkluzioni jonë është lodhja këtyre drejtuesve të mjeteve. Duke ardhur nga duke bërë një rrugë të gjatë, nga vijnë nga Italia, nga Gjermania, nga çdo shtet tjetër i Evropës, duke bërë pra një rrugë të gjatë, lodhen dhe vjen në moment që kjo lodhje pasqyrohet në përgjumje dhe në shumë raste si shkak i parakalimeve të gabuara apo dhe humbjes kontrollit për lodhjen, për mungesën e pushimit, janë krijuar dhe këto aksidente. Nikolli shton se masat e marra dhe kontrollet në rrugët e Shkodrës për konsum alkooli apo te kalim shpejtësie janë më intensive, sidomos gjatë verës kur dhe fluksi i automjeteve shumë i lartë. Janë organizuar herë mas here shërbime të ndryshme në bashkëpunim edhe me patrullën e përgjithshme të komisariateve të qarkut Shkodër, po kështu edhe me njësinë Shqiponia po të drejtorisë vendore të policisë Shkodër, me pajisjet speciale, radar për matjen e shpejtësisë dhe me alkol testet elektronike Drager, të cilët ne i kemi në përdorim për të bërë të mundur parandalimin dhe ndëshkimin e atyre kundravajzëve që shkelin normat e sjelljes së kodit rrugor për këto shkelje. Mesatarisht në muaj në vendin tonë si shkak i aksidenteve humbi jetën 23 persona. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit në territorin e qarkut të Shkodrës kanë ndodhur 3 aksidente, për fat vetëm me dëme materiale.